Лейфа Кундур Скандербеев. Парадокс е да ти пафена. Ми се ердет на епизоди на штат тък ти подкасти, да си гет мон пашендет им тъфтуарин тон тъза коншен Брендон Салих. Брендон, ми се ерде. Ми се ерджета. Конкретиш, на кте епизод, пърсе до тфлясим, пърсе до тбим фиал? Në këtë episod do të flasim për vendimin e Komisionit Etikës të Federatës Shqiptare të Futbollit të qershorit 2017, i cili dënoi klubin e futbollit Skënderbeu me heqjen e titullit kampion të sezonit 2015-2016 me 2 milion lekë reagjop dhe me heqjen e 12 pikëve nga sezoni aktual, pra 2016-2017. Ky vendim ishte marrë në bazë të vendimit që lanë fuqi kasi një vit më parë, pra në korrik të 2016, siç e pam dhe në episodin e kaluar. Dhe në bazë të këtij vendimi dhe atyre raporteve të BFTS-s kuptohet dhe federata nën indicjet, le të themi, të këtyre raporteve apo dhe nën letër këmbimet me UEFA vendosi që të niste një procedim edhe ndaj Skënderbeut, siç do ta shohim më pas në detaj. Gjithashtu do të përmendim edhe çfarë ndodhi nga korriku i 2016-s kur u la në fuqi vendimi kasit deri në qershor të 2017-s që u mor ky vendim ndaj Skënderbeut. Pra konteksti jo vetëm rreth klubit, nga pikëmarrja sportive, mediatike e të tjera, po dhe rethanat e ndryshme apo klubet e tjera të kampionatit shqiptar. Kuptohet që u përfshinë, le të themi, në këtë historinë e dyshimeve të trukimeve të ndeshjeve. Pra, le të marrim gjërat nga fillimi. Ç'ndodhi pas vendimit të kasit me Skënderbeun? Normalisht që pas lënies në fuqi të pezullimit të UEFA-s nga ana e kasit, Skënderbeu nuk mori pjesë në eliminatorët e Champions League-s, pra shlyer në një farë mënyre dënimin e dhënë. Dhe këtu mund të përmendim diçka tepër interesante që ndodhi, që madje mund të ta cilësojmë si të paprecedentës në historinë e futbollit evropian. Para se të fillonte gjyqi në kas, duhet të përmendim ngjarjet në mënyrë kronologjike. Skënderbeu dhe UEFA pasi arritën një marrëveshje, le të themi, midis tyre që gjyqi do të kryej me procedurë të përshpejtuar, njëkohësisht u arrit marrëveshja që ndërkohë që Skënderbeu do të merrte pjesë në shortin që do të hidhej për eliminatorët e Champions League-s, klubi tjetër që do të ndeshje me Skënderbeun, X, që në këtë rast konkret më pas do të ishte Ferencvaroshi, klubi kampion i Hungarisë, do të kalonte drejt për drejt në turin e tretë të Champions League-s në rast se kasi do të linte në fuqi pezullimin e dhënë nga UEFA. Deri këtu çdo gjë duket se është okay dhe është sipas logjikës. Megjithatë, ku ndodh çudia? Në momentin që kasi bën publik vendimin e tij në datën 6 korrik, të nesërme në datë 7 korrik brenda natës mblidhet komiteti ekzekutiv i UEFA-s, një organ vendimmarrës, domethënë administrator qeverisës i futbollit evropian që nuk merret drejt për drejt me çështje të tilla, prandaj dhe e konsideroj të paprecedentë paradoks një fakt të till. Dhe merr vendimin që Ferencvaroshi nuk do të kalonte drejt për drejt në turin e tretë të Champions League-s, por do të ishte klubi i dytë i renditur në Superligën e atij viti dhe nën kampionin e Shqipërisë, pra Partizani, i cili do të merrte vendin e Skënderbeut me koeficientin e Skënderbeut, pasi siç dihet Partizani ishte në vazon e dytë me koeficientin e tij dhe nuk do të ishte në vazon e parë siç ishte Skënderbeu, dhe normalisht do të ishte, nëse do të kishte dalë kampion, do të ishte shortuar dhe do të ishte ndeshur me një skuadër të vazos prapë, pra që logjikisht do të ishte një skuadër më e fortë sipas koeficientit UEFA. O ndeshje që duhet të zhvillonte Partizani në le të themi në kompeticionin e tij. Partizani logjikisht mori pjesë, kishte filluar tashmë ndeshjen e parë me në UEFA Europa League me Slovan Bratislavën, një ekip slovak. Ndeshja e parë kishte dalë 0-0 në Elbasan Arena dhe në momentin që komiteti ekzekutiv UEFA-s merr këtë vendim, Partizani tashmë kishte ikur në Slovaki dhe bëhej gati për të luajtur të nesërmen ndeshjen e kthimit. Dhe pas këtij vendimi, ndeshja në një farë mënyrë zhvlerësohet, kthehet në një farë ndeshje miqësore, le të themi, Partizani u mbet 4-0, mirë pa ajo ndeshje nuk cilësohet më si zyrtare pasi Slovan Bratislava kalon na forfe në turin e dytë të Europa League-s, meqense Partizani do të kalonte pra të luante në Champions League. Kështu që ajo ndeshje nga një ndeshje zyrtare u konvertua në një ndeshje miqësore. Në vend të linin që të kalonte aforfe siç ishte dakordësia Ferencvaroshin, lan skuadrën tjetër. Po pse kjo përzgjedhje? Kishte ndonjë logjikë apo jo? Në teori, sipas rregulloreve apo dhe nga vetë vendimet, nuk përmendet fare në asnjë pjesë që në rast se dënohet Skënderbeu do të ishte klubi i renditur i dytë në renditjen e Superligës që do të zinte vendin e tij në eliminatorët e Champions League-s. Dhe nuk përmendet në asnjë lloj rregullore, po ishte pra një vendim ad hoc, një vendim i paprecedent, domethënë brenda natës dhe për më tepër nga një organ i tillë, si Komiteti Ekzekutiv UEFA, që është organi më i lartë. Këto janë misteret pastaj që lidhen edhe me këtë çështjen e Skënderbeut dhe paradokset, prandaj ja kemi vënë këtë emisioni titullin Paradokse dhe të Pathena. Vërtet vendime paradoksale, ke shumë të drejtë, jo më kotja kemi vënë titullin edhe këtij podcasti kështu. Po dua të pyes diçka për titullin e atij sezoni, sepse më kujtohet që deri në sekondën e fundit u diskutua, madje pati debate dhe polemika të mëdha, po ja.
Po, e vërtetë, dhe për të rikujtuar e njëre dhe për të gjithë dëgjuesit, por e për ta lidhur me temën e këtij episodi, do të përmendim që sezoni 2015-2016, titulli kampioni atij sezoni, mbyllet në javën e fundit ku Snerbeu fiton 0-2 me Flamurtarin në Vlorë, që një javë më parë kishte siguruar mbijetesën ndaj Bylis, dhe Partizani ndeshjen e fundit luante ndaj Teutës, e cila njëkohësisht luante për vendin e tretë ose të katërt, pra për pjesëmarrje në Kupat e Europës. Ndërkohë, ku është paradoksi, pasi deri këtu çdo gjë normale. Snerbeu fitoi ndeshjen e tij dhe u shpall kampion, kurse Partizani pasi po fitonte 1-0 deri në minutën 75, më pas pason 2 gola 15 minutat e fundit të ndeshjes dhe e humbën ndeshjen me Teutën, me justifikimin pra se ishte i demoralizuar për shkak se Snerbeu po fitonte në Vlorë, të paktën nga ana e tyre, dhe kuptohet në atë kohë pati akuza të mëdha edhe nga ambiente politike, mediatike e të tjera për fitoren e Skënderbeut në Vlorë, ku akuzuan lojtarët e Flamurtarit që e lëshuan ndeshjen ndaj Skënderbeut. Pasi para asaj ndeshje në shumë media u bë një fushatë e madhe mediatike me termat Vlora nuk haron, Vlora nuk fal. Dhe jam i bindur që të gjitha këto që po përmendun edhe shumica e tifozëve të Skënderbeut, po dhe kush i ka ndjekur ato ngjarje ato vite, i mban mend shumë mirë. Ku është paradoksi tashmë? Ndërkohë që Skënderbeu dënohet, kuptohet, Skënderbeu bëhet tashmë tabela e qitjeve, gjithë le të themi qarqeve të ndryshme mediatike, sportive e të tjerë të tjerë në Shqipëri. Pasi etiketohet si klubi vetëm pra që ka shkatruar futbollin shqiptar, që ka kryer trukime, që ka dëmtuar klubet e tjera, pra ka dëmtuar integritetin sportiv të kampionatit, imazhin e tij e tjerë. Të gjitha këto kuptohet, përveç akuzave bëheshin edhe për të dëmtuar edhe imazhin e Skënderbeut, por edhe për të ulur arritjet sportive deri në grupet e Europa Ligës ku kishte shkuar Skënderbeu. Dhe tashmë do të përmendim disa elemente që le të themi kanë qëndruar në hije në mediat kryesore, le të themi, dhe nuk u përmendën aq shumë pasi u morën kryesisht me Skënderbeun dhe u lan pas dore kjo pjesa tjetër, por që lidhen njëkohësisht në mënyrë të drejtë për drejtë edhe me temën e heqjes së titullit të Skënderbeut të atij sezoni, pasi siç ta shohim më pas, një sër personazh publik, përfshirë edhe ish trajner të Partizanit si zoti Starova e të tjerë, në disa konferenca për shtyp e kërkonin atë titull më pas në tavolinë, pasi i kërkonin federatës që pas vendimit të kazit të jepte edhe një dënim të brendshëm Skënderbeut, pra qoftë me heqje titullit, qoftë me ulje pikësh, qoftë me rrëzim nga kategoria, dhe ishte jo vetëm ai, por dhe shumë të tjerë. Dhe secili prej jush është i lirë të kërkojë në internet dhe mund të gjejë fare lehtësisht opinionet, artikujt e shkruar në atë periudhë etj etj në lidhje me këtë temë. Dhe le të hyjmë tani më konkretisht në çështje. Së pari akuzoi Skënderbeu që kishte trukuar ndeshjet e atij kampionati, pra dhe Partizani pretendonte që ishte ai kampioni moral i atij sezoni. Njëkohësisht, më pas siç do ta shohim dhe vendimin e argumentuar të Komisionit Etikës Federatës kuraj titullin bazohet në disa ndeshje të atij sezonit të Superligës dhe të Kupës së Shqipërisë. Mirë po, ku qëndron paradoksi në këtë mes? Akuzoi Skënderbeu dhe në vendimin e Komisionit Etikës që i heq titullin bazuar vetëm në raportet e BFDS-së dhe në pjesa e opinionit dhe perceptimit. Pra njësoj siç ishte ai vendimi UEFA-s që u lan fuqi dhe nga kasi, pra me asnjë provë shtesë. U tentua të bëjë një hetim, pasi u hap fillimisht një procedim penal ndaj Skënderbeut, por që më pas ishte duke rjedhur ngadalë dhe Komisioni Etikës në presion edhe nga UEFA, po dhe nga ambienti për të i brendshëm për t'i dhënë një dënim Skënderbeut, vendosi të hap dhe ai një procedim sportiv, le të themi, disiplinor të brendshëm brenda strukturave të federatës. Dhe ndërkohë që akuzohet gjithmonë e gjithmonë vetëm Skënderbeu dhe vetëm Skënderbeu, në qershor të 2016 ndodh një ngjarje që është shumë e rëndësishme dhe që unë mendoj se ka shumë rëndësi të përmendet në lidhje me këtë çështje. Klubi Teutës, pasi siguron pjesëmarrjen në turin e parë eliminator të Europa Ligës atë sezon, shkon për të kryer fazën përgatitore në Austri. Në Austri vendos të zhvillojë disa ndeshje miqësore, midis të tjerash edhe me klubin e Austrisë së Vjenës, një nga klubet më të njohura austriake. Ndeshja miqësore e zhvilluar midis këtyre dy klubeve del me rezultatin përfundimtar 7-2 për Austrinë e Vjenës. Ndërkohë, kompania Sport Radar, që e përmendëm në episodet në lidhje me gjyqin e UEFA-s me Skënderbeun, pra është kompania që merret me BFDS-n me monitorimin e kompanive të basteve, për këtë ndeshje miqësore midis Austrisë së Vjenës dhe Teutës, lëshon sinjale që kishte dyshime për trukim ndeshjes dhe lajmëron ose sinjalizon policinë austriake. Prokuroria e Salzburgut, pasi në atë vend le të themi ndodhi juridiksioni i vendit ku po zhvillohej ndeshja, dërgon me njëherë oficerët e policisë gjyqësore, të cilët ndalojnë një pjesë të lojtarëve, të zyrtarëve dhe të stafit të Teutës dhe sekuestrojnë telefonat celular. Ndërkohë, për shkak se hetimet zgjasnin, lojtarët dhe stafi u liruan pasi nuk mund të mbaheshin të ndaluar ose të arrestuar pa prova, le të themi, dhe ata më pas kthehen në Shqipëri dhe vazhdojnë në veprimtarinë e tyre. Ku është pjesa më e bukur dhe më interesante në lidhje me këtë ngjarje? Do thonë juve ç'lidhje ka një tentativë, le të themi, apo dyshim për trukim të ndeshjes të Teutës me çështjen e Skënderbeut. Në
prill të 2017 në gjykatën e Tiranës mbahet një seancë ku ishte prezente prokuroria e Tiranës për llogari apo për interes të prokurorisë së Salzburgut, pra të drejtësisë austriake, ku kërkoheshin të merreshin në pyetje këta individu të dyshuar, të cilëve ju ishin sekuestruar telefonat në Austri, pra që ishin lojtarë dhe ish lojtarë apo pjesëtar të stafit teknik të Teutës. Midis këtyre SMS-ve që ishin nxirë nga tabulatet e këtyre telefonave nga ana e drejtësisë austriake dhe që përmenden në këtë vendim të gjykatës së Tiranës, mund të përmendim në lidhje me çështjen e Snerbeut apo këtë titullin e famshëm të diskutuar të sezonit 2015-2016, një mesazh apo një SMS midis ish mbrojtësit në atë kohë të Teutës Erando Hoxha me një prej lojtarve po atë sezon të Teutës, Bruno Dita, që më pas do të ishte dhe ai për disa sezone pjesë e Skënderbeut. Çfarë përmendet në këtë mesazh? Sipas tabulatave të përkthyera nga policia austriake, rezulton që ky person, pra Erando Hoxha, kishte pranuar në mesazhet e shkëmbyera me Bruno Ditën që ekipi i tij në ndeshjen kundër Partizanit do të luante sakt apo do t'ja ulinte atyre në varësi se si do të dilte ndeshja Vlora Korça, pra ndeshja midis Flamurtarit dhe Skënderbeut. Ky element, përveç pjesës, tash të jemi të qartë, pjesa që lidhet me Austrinë e Vjenës dhe tentativën për turkim për Austrinë e Vjenës, ku përmenden edhe shumë ajero që mund të kishin fituar lojtarë të caktuar, është çështje tjetër të cilën drejtësia shqiptare e mbylli dhe këta persona thjesht morën në pyetje, por nuk u dënua njeria as nuk u hap ndonjë akuzë penale, që të jemi të drejtë me të gjithë personat e përmendur në këtë mes. Pra, ata rezultuan, le themi, të pafajshëm derisa nuk u dënuan me asnjë lloj vendimi as sportiv nga UEFA as penal nga drejtësia shqiptare apo ajo austriake. Kurse në pjesën sportive, në lidhje me dënimin që merr Snerbeu, siç e shohim, ky mesazh tregon qartë që ajo ndeshje Partizani Teuta nuk është e justifikueshme, meqense u akuzua shumë flamurtari për lëshimin e ndeshjes në Snerbeut. Atëherë, në të njëjtën mënyrë, me këtë dëshmi, që është dëshmi konkrete, provë shkencore hetimore e nxjerrë nga një institucion serioz si policia dhe prokuroria austriake, konfirmon që atë ndeshje i bie që Partizani me Teutën ja kanë lëshuar njëra tjetrës në varësit interesit sportiv të tyre. Kështu që në bazë të këtyre informacioneve që po përmendim, i bie që jo vetëm për Snerbeun, po të paktën sportivisht, Federata Shqiptare e Futbollit, pasi bëhet fjalë për një ndeshje të kampionatit shqiptar, minimalisht duhet të kishte hapur një hetim disiplinor në lidhje me këto dy klube, në lidhje me këtë ndeshje të kampionatit shqiptar, pasi për më tepër ishte një ndeshje që përcaktonte edhe titullin kampion. Pra përveç Skënderbeut, mendoj që duhet të ishte hetuar edhe kjo si indicie, si provë që mund të hapte më tej skenarë të tjerë në lidhje me këto klube. Dhe për ta mbyllur këtë pjesë, siç e pam shumë qartësisht nga provat e dala, më prova shkencore dhe serioze dhe dyshime të forta mund të kishte për lëshimin e ndeshjes nga Teuta me Partizanin se sa ka pasur prova reale apo dyshime që flamurtari ja la ndeshjen Skënderbeut, dhe kuptohet që pretendimet të paktën në aspektin moral, po themi, nuk po themi në aspektin juridik, pretendimet në aspektin moral nga një pjesë, le të themi, e ish trajnerve apo ish lojtarëve të atij sezonit Partizanit e të tjerë personazhe të lidhura me atë klub, që pretendonin që të paktën nga pikpamja morale ai titulli i atij sezoni ju takonte atyre, siç e shohim në bazë të këtyre provave, del që nuk qëndrojnë dhe aq shumë ato pretendime. Në rregull, pasi pam këto zhvillime, mund të themi interesante brenda kampionatit shqiptar, lidhemi tani tek vendimi federatës për heqjen e titullit kampion Skënderbeut. Po, patjetër, por fillimisht do të shpjegojmë pak kontekstin atij sezoni, le të themi, para se të arrinim në vendimin qershorit të 2017. Sezoni 2016-2017, pra pas këtij vendimi të kasit, u shoqërua me presione shumë të mëdha psikologjike, mediatike, me polemika arbitrale të shumta ndaj Skënderbeut për shkak të akuzave dhe vendimit që kishte dhënë UEFA dhe kasi, ku një pjesë e madhe e opinionit, kryesisht kryeqytetas mediatik, politike të tjera, kërkonin rrëzimin e Snerbeun, heqjen e titullit, pra marrjen e masave të ndryshme disiplinore nga ana e federatës. Dhe ndërkohë që për shkak të rezultateve sportive të atij sezoni, në fund të tij, Klub Futboll Tirana rrezikonte mbijetesën, të cilën e ka diskutuar në ndeshjen e fundit me Vllaznin dhe në fund rrëzohet nga kategoria, një ser eksponentësh të ndryshëm gjatë gjithë vitit, kryesisht nga janari deri në maj të 2017, pretendojnë që kishte ardhur një sinjalizim apo një vendim fliteshe her pasere nga ana e saj ose i bëshe presion federatës që të rëzonte Skënderbeun, dhe kemi eksponent të ndryshëm, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media, të cilët flisnin hapur dhe qartë që thoshin Skënderbeu do rëzohet nga kategoria dhe Tirana nuk bie nga kategoria, deri këtu arrinte puna.
Ndërkohë që siç e mbani më të gjithë, ai sezon nga pikpamja sportive mbyllet le të themi me shpallën kampion të Kukësit dhe me atë ndeshjen e famshme të parafundit të javës së 35 në Kukës, Kukësi Skënderbeu 2-0, me arbitrimin e famshëm të gjyqtarit ndërkombëtar Enea Jorgji, i cili e penalizoi rënd Skënderbeun në atë ndeshje, siç mund ta verifikojnë lekë të gjithë edhe në, nga pamjet video të asaj ndeshje. Ndoshta ndeshjen nuk e mbaj mend, po grisjen e kartonit nga Salihi e mbaj mend të gjithë. Edhe unë besoj që nuk është të fshirë nga memoria, të paktën tifozërisë korçare, më pas pjesës tjetër nuk e di. Dhe duke u rikthyer në vendimi i Komisionit të Etikës së Federatës Shqiptare të Futbollit, shohim se vendimi i datës 23 qershor 2017 i Komisionit përbërë nga Fatmir Braka, kryetar, Bekush Birçe nën kryetar dhe Bashkim Koka, Agron Kuliçe dhe Ardian Leka antarë, pasi morën në shqyrtim çështjet që i përket klubit të futbollit Skënderbeu. Fillimisht, vëren se FSHF-ja i kishte paraqitur komisionit një numër konsiderueshëm raportesh të BFDS-s në lidhje me klubin dhe në bazë të vendimeve të bëra publike tashmë qoftë UEFA-s, qoftë dhe vendimit të arsyetuar të KAS-it i cili kuptohet i ishte dërguar Federatës Shqiptare të Futbollit. Federata pasi kishte konstatuar që një pjesë e ndeshjeve të dyshuara në raportet të BFDS-s dhe në vendimin e KAS-it i përkisnin kompeticioneve vendase, pra Superligës dhe Kupës së Shqipërisë. Për këtë arsye ju drejtua Komisionit Etikës duke kërkuar një hetim apo një gjykim mbi këtë çështje. Komisioni Etikës në bazë të Kodit të Etikës dhe Disiplinës Sportive mori në shqyrtim të gjitha raportet e paraqitura nga BFDS-ja. Megjithatë, meqense në datën 29 shtator 2016 komisioni mori dijeni se Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Tiranë kishte filluar një procedim penal ndaj kësaj çështje, pra për të hetuar në lidhje me çështjen e turkimit të ndeshjeve të Skënderbeut. Fillimisht e pezulloi hetimin disiplinor sportiv për të pritur një konkluzion të mundshëm nga organi akuzës, pra me qëllim që të mos paraqyqonte më tej hetimin e çështjes. Duke parë që hetimi penal po vijonte ngadalë dhe pasi u analizua natyra disiplinore etike e shkeljes, u vure se nuk është e domosdoshme që të lidhet me aspektin penal të veprës, pra me procedimin që po ndërmerrte prokuroria, dhe në këtë mënyrë komisioni vendosi të rifillojë hetimin duke marrë në shqyrtim pra të gjitha raportet e sjella nga UEFA nëpërmjet BFDS-s dhe pamjet filmike të ndeshjeve. Cilat raporte eksaktësisht u përdorën, për cilat ndeshje, dhe nëse u sollën element shtesë, fakte shtesë? Ndeshjet të cilat do t'ju referohet Komisioni Etikës në vendimin e tij për heqjen e titullit të Skënderbeut, për dënimin e Skënderbeut, fillimisht pasi i merr le të themi të gjithë shpjegimet, arsyetimet që ka dhënë gjykata e arbitrazhit sportiv pra KAS-i në lidhje me besueshmërinë e BFDS-s, funksionimin e BFDS-s, pra të gjitha ato elementë që kemi parë në episodet e kaluara, Komisioni Etikës fillimisht shmon se vlera provuese raporteve të BFDS-s do të shërbejë fillimisht si indicie për hetimin disiplinor të ndërmarrë ndaj klubit dhe përmbajtja dhe konkluzionet e tyre do të jenë objekt i vlerësimit të komisionit rast pas rasti. Pra, çdo raport do të gjykohet si rast më vete, pra nuk do të merret i marrë së bashku pra siç veprovi KAS-i në rastin e tij, pra që i mori të gjitha raportet e konkluzionet e marra së bashku. Në rastin konkret, trupa gjykuese e Komisionit të Etikës analizoi përmbajtjen e raporteve të BFDS-s që përfshinin Skënderbeun në lidhje me, kuptohet, me kompeticionet vendase, me Kupën e Shqipërisë dhe me Superligën. Duke arritur në përfundimin se duhet të përjashtoj nga gjykimi raportet ku konkluzionet nuk mbështeten në prova shtese, qoftë të natyrës sportive apo të natyrave të tjera, pra për ato ndeshje të cilat ishin thjesht me luatjet e koeficientëve, le ta themi në një farë mënyre në këtë mënyrë dhe nuk kishte prova të natyrës shtese, u përjashtuan nga hetimi. Gjithashtu Komisioni Etikës përjashton nga ky proces raporte të cilat konkludojnë se bastet e luajtura me qëllim manipulimin e ndeshjes nuk janë materializuar, pra në një farë mënyre ku le themi ku tentativa e dyshuar për turkimin e ndeshjes kishte dështuar. Dhe duke eliminuar pra të gjitha këto raporte sipas logjikës së ndjekur nga komisioni në bazë të këtyre dy kritereve, ata përzgjedhin disa ndeshje të cilat do t'i shohim si më poshtë si vijon. E para është ndeshja midis Klub Futboll Elbasanit dhe Skënderbeut me rezultatin 1-4 e datës 25 janar 2015 në kategorinë superiore. E dyta është ndeshja e çelëfinale Kupës së Shqipërisë Skënderbeu kundër Flamurtarit me rezultatin përfundimtar 3-1 e datës 18 shkurt 2015. E treta është ndeshja Skënderbeu Tirana 2-1 e datës 21 shtator të po atij viti, pra 2015 në kategorinë superiore. Si dhe ndeshja Skënderbeu Tërbuni 4-0 për Skënderbeun, kuptohet, të datës 22 nëntor 2015 po në Superligë. Kurse dy ndeshjet e fundit i përkasin Kupës së Shqipërisë dhe përkatësisht Skënderbeu Vllaznia 2-1 e datës 17 shkurt 2016 dhe Skënderbeu Laçi me po të njëjtin rezultat, pra 2-1 e datës 20 prill 2016, që ishte edhe ndeshja kthimi e gjysmëfinales së Kupës së Shqipërisë.
Me të gjitha këto raporte që shoqërohen edhe me videot, le të themi, të ndeshjeve, këtyre ndeshjeve përkatëse, pra të këtyre ndeshjeve që referohet Komisioni i Etikës, përveç elementëve të zakonshëm, pra që përmenden edhe në raportet të BFDS, siç i pamë edhe në ndeshjet europiane, pra luatjet e koeficientëve, raportet e zyrtarëve të ndeshjes, le të themi, që mund të, apo pamjet filmike që mund të tregojnë në momente të caktuara mos përputhje, le të themi, midis rendimentit të lojtarëve apo veprimet të lojtarëve në fushë me momentet e luatjes së koeficienteve në tregjet e basteve, apo dhe luatjet më konkrete të cilat përmenden me radhë, pra në kompani të ndryshme, në bastet aziatike e të tjera, apo luatjet e koeficienteve nga 1.8 në 1.2, nga 1.6 në 1.4 me radhë, pasi çdo ndeshje ka luatjet e saj të koeficienteve, dhe duke i marrë të gjitha këto së bashku, pra të gjitha ndeshjet njëra pas tjetrës dhe raportet përkatëse, komisioni arrin në konkluzionin që këto janë prova, le të themi, të mjaftueshme, le të themi, që mund të mbështetin akuzën ndaj Skënderbeut. Po klubi vet, a u thirr ose përfaqësues të tij të paktën, a u thirr në këtë hetim, në këtë proces? Patjetër, dhe për të thelluar hetimin mbi këto ndeshje, komisioni vlerësoi si domosdoshme thirrjen e përfaqësuesve të Skënderbeut për të ballafaquar me këto raporte. Dhe pas disa tentativash të dështuara, përfundimisht në datën 19 maj 2017 u zhvillua seanca ku u paraqitën dhe dy përfaqësues të Skënderbeut, si zoti Ilir Përmeti, shefi i klubit, dhe portieri Orges Çej. Pra këta dy ishin thirrur nga Komisioni Etikës për t'u paraqitur. Palve prezent ju shpjegua se qëllimi i seancës ishte paraqitja e qendrimit të klubit mbi hetimin e nisur nga ky komision, pra nga Komisioni Etikës i Federatës Shqiptare të Futbollit mbi ndeshjet e drukuara të Skënderbeut. Në mënyrë të përmbledhur, qëndrimi i zotit Përmeti dhe zotit Çej ishte se ndeshjet e raportuara ishin fituar me djersë në fushën e lojës, dhe siç nga momenti që ekipi hynte në fushë, nuk kishte dhe nuk mund të ketë asnjë dieni për luatjet e koeficienteve në tregjet e basteve ndërkombëtare apo qoftë edhe kombëtare. Ndeshjet e listuara nga komisioni janë fituar nga Skënderbeu, pra këto ndeshjet për të cilat akuzohet Skënderbeu në nivel kombëtar, dhe asnjë dyshim nuk mund të ngrihet mbi to. Nëse klubi do të kishte humbur ndeshjet, atëherë mund të kishte pasur dyshime për trukim. Prandaj, sipas dy zyrtarëve të klubit, apo përfaqësuesve, le të themi më saktë, në këtë rast akuzat për trukim janë krejt të pabaza. Gjithashtu ata theksuan se ndaj klubit apo zyrtarëve të tij nuk ekziston asnjë vendim apo dënim i formës së prerë, pra në aspekt penal apo sportiv, qoftë nga organet e federatës, të UEFA-s apo dhe nga drejtësia shqiptare apo nga organet drejtësisë së huaj. Cili standard i provës dhe cilat janë nenet ku u bazua Komisioni Etikës për të marrë vendimin? Atëherë, në vendimarrjen disiplinore sportive, standardi pranuar i provës që zbaton Komisioni Etikës dhe që merr pak a shumë, le të themi, të njëjtin standard si zbaton edhe UEFA në këtë rast, edhe që e lën fuqi dhe jurisprudenca e kasit, është ai dyshimi të mjaftueshëm, apo ai kënaqësisë, le të themi, të mjaftueshme. Kuptohet, në këtë kuadër, trupa gjykuese e Komisionit Etikës do të vendosë në bazë të bindjes së krijuar mbi këto fakte, le të themi, nëse mund të quajmë kështu, të prezantuara në këtë proces. Pra, edhe një herë theksojmë faktin që vendoset në bazë të bindjeve që secila trup gjykuese krijon në lidhje me këtë çështje pretenduar. Këtë fjalën bindje prandaj po e ritheksoj. Gjithashtu, për evitimin e çdo paqartësie, Komisioni Etikës i referohet gjithashtu edhe neneve të Kodit Disiplinës Sportive dhe të Kodit të Etikës të Federatës Shqiptare të Futbollit. Dhe më përkatësisht nenit 68 të Kodit të Disiplinës Sportive dhe nenit 134 fraksion 2. Së pari, në mënyrë të përmbledhur, do t'i përmendim këto dy nene, pasi janë të rëndësishme, pasi në bazë të këtyre jepet edhe vendimi mbi Skënderbeun. I pari, pra neni 68, i referohet dënimit të trukimeve, le themi, në parim, pra si dënon në bazë të kodit disiplinë sportive shqiptare, pra Federata Shqiptare e Futbollit, trukimet brenda kuadrit të veprimtarive që ajo organizon. Dhe në rastin e individëve, le themi, apo lojtarëve, mund të dënohen që nga pezullimet 6 muaj deri në përjetësisht dhe me gjoba financiare të masave të ndryshme që nga 1.500.000 lek deri në 3 milion lek të reja. Kurse në rastet e klubeve, pra në rastet e dyshimeve të veprimtarive, le themi, të organizuara në raste serioze të trukimit të ndeshjeve, përveç këtyre përjashtimeve, le themi, që mund të merren ndaj individëve të caktuar, dënohet gjithashtu klubi me një mas prej gjobësh financiare 2 milion lekësh dhe mund të ketë anullim, le themi, të një trofeu të fituar, siç do të ishte në këtë rast fitimi i kampionatit nga Skënderbeu, mund të ketë përjashtim, mund të ketë edhe pra nga gara ose nga kampionati, mund të ketë edhe rrëzim të drejtpërdrejt nga kategoria ose zbritje të 12 pikëve, pra nga renditja e atij sezoni ose sezonit pasardhës, të varet si e vlerëson komisioni. Pra këto janë masat e mundshme ndëshkuese që përdor Federata Shqiptare e Futbollit në luftën ndaj trukimit të ndeshjeve.
E me gjitha të, këtu është dhe pjesa më interesante këtij vendimi, në analizën e të gjithë faktorve, vetë komisioni thotë që nuk arriti të provoj përfshirjen direkte apo indirekte të një lojtari apo zyrtari të Skënderbeut në influencimin e rezultatit të ndeshjeve në kundërshtim me etikën sportive. Pra, këta vetë po e pranojnë që nuk arritin të provojnë me fakte, le të themi, shkencore apo të pranueshme përfshirjen direkte apo indirekte të zyrtarëve, lojtarëve, le të themi, apo drejtuesve të Skënderbeut në lidhje me këto akuza që kishin ardhur nga UEFA në lidhje me këto ndeshje. Megjithatë, pavarësisht nga kjo pengesë teknike siç e cilësojnë anëtarët e komisionit, ata vendosin se mund të interpretojnë apo mund të krijojnë një praktikë në përputhje me nenin 134 fraksion 2 të Kodit të Disiplinës Sportive, e cila është një dispozitë që lejon trupit gjykues dhe në këtë rast komisionit të vendosë si legjislator. Pra ideja është në rastet kur ka boshllaqe apo vakume, le të themi në aspektin ligjor, në një fushë të caktuar, neni 134 lejon trupit gjykues që mund të mos i refuzojë çështjet që i paraqiten në shqyrtim me arsyetimin se ligji mungon apo nuk është i plotë, por mund të interpretojë ato dhe në një farë mënyrë le të themi të krijojë një precedent të ri ose të vendosë një standard të ri prove. Pra prandaj është ajo ideja të veprojë si legjislator, pra të krijojë një ligj le të themi aty për aty ose të krijojë një nen aty për aty. Sipas interesave të momentit apo kjo nuk thuhet. Kjo është fryma, domethënë ideja e këtij neni është që të mos jetë, domethënë gjykata të mos jetë e penguar le të themi nga dhënia e një vendimi për shkak të mungesës së bazës ligjore, po të jep një frymëmarrje le të themi që edhe në rastet kur ka shkelje por mungon baza ligjore, të jepet një vendim dëshkimi. Kjo është fryma e këtij neni. Dhe Komisioni Etikës, edhe pse nënvizon se mjetet në dispozicion për dënimin e fenomenit të trukimit të ndeshjeve nga pikpamja disiplinore dhe etike janë mjaft të kufizuara, çmojnë se ky fenomen nuk mund të kalojë pa u ndëshkuar. Përfundimisht, si arsyeton Komisioni Etikës vendimin e tij? Në vendimarrjen e tij, Komisioni Etikës ka marrë parasysh dy aspekte themelore: së pari, numrin e lartë të raporteve të gjeneruara për klubin nga sistemi BFDS dhe perceptimin kombëtar dhe ndërkombëtar, pra mbi dyshimet mbi trukimin e ndeshjeve nga ana e Skënderbeut. Raportet e shumta të BFDS-së sipas komisionit përmbajnë informacione të detajuara për tendencat e dyshimte në basteve dhe hartohen nga partneri kryesor i UEFA Sportradari, të cila është një shoqëri e njohur zvicerane dhe shpjeguam funksionin e saj në episodet e kaluara. Lidhur me qëndrimin e klubit në gjykim, komisioni është i mendimin se ai është i përgjithshëm dhe nuk reflekton detajimin që i bëhet ndeshjeve të përshkallëzuara nga raportet e BFDS-së. Fakti se nuk ka asnjë vendim apo dënim penal të formës së prerë, komisioni e vlerëson si një aspekt dytësor. Kjo jo vetëm për mos paragjykimin e pafajësisë së Skënderbeut në nivel penal, por për shkak se gjykimi penal me atë disiplinor janë dy aspekte të ndryshme të drejtësisë. Dhe drejtësia penale nuk e përjashton atë sportive, pra kjo do të thotë se një ngjarje dënueshme nga pikpamja etike sportive nuk është domosdoshmërisht dënueshme nga ana penale. Megjithatë, ky interpretim është i komisionit, pasi siç e dimë edhe në Kodin Penal të Republikës së Shqipërisë, trukimi ndeshjeve dënohet si me gjop deri dhe me disa vite burgim, kështu që është interpretimi i tyre. Pasi normalisht trukimi ndeshjeve sportive përveç dënimit sportiv shoqërohet edhe me dënim penal. Theksohet gjithashtu se në rastin e procedimit që ka hapur Prokuroria e Tiranës ndaj Skënderbeut, kanë qenë pikërisht raportet e UEFA-s që shërbyen pra si shkas ose si shkak për fillimin e këtyre hetimeve. Dhe jo e kundërta, pra jo të fillon të hetimi penal dhe pasaj të vinin raportet e BFDS-së apo dyshimet mbi trukimet e ndeshjeve nga ana e Skënderbeut. Gjithashtu, gjatë hetimit, komisioni vlerëson informacionin ardhur nga raportet si një provë të vlefshme dhe mjaft shteruese, fuqia e provuese të cilës është akoma më e madhe kur mbështetet nga faktorët e tjerë sportive dhe jo vetëm. Komisioni analizoi pamjet filmike të ndeshjeve, pra të këtyre 5-6 ndeshjeve të kampionatit dhe Kupës së Shqipërisë, që përmendëm pak më sipër. Raportet e të cilave u gjykuan si të bazuara dhe konkluduan se kishte dyshime të arsyeshme, se ndeshjet kishin mjaftueshëm indicie që vënë në dyshim integritetin e tyre. Duke mos shënuar kur ishte mundësia, apo duke lësuar pësim në golave, kur ekzistonin mundësi të përndalim në aksioneve e të tjera. Dhe, në analizën e përmbajtjes së raporteve, komisioni gjykon se konkluzionet e tyre janë jo vetëm rezultat i analizave shteruese të të dhënave, pra nga luatit e kompanive të basteve, të koeficientëve, por edhe i mungesës së shpjegimeve normale që do të justifikonin këto luatje, siç janë aksionet në fushën e lojës apo njoftime apo lajme të rëndësishme mbi formacionin apo mbi formën e një lojtari konkret e të tjera. Dhe për këtë arsye, këto sjellje mund të shpjegohen sipas tyre vetëm si të lidhura me paracaktimin e rezultateve sportive dhe dënim paraprake të bastexhinjve në lidhje me rezultatin e ndeshjes. Theksohet se raportet e BFDS-së përbëjnë një mjet solid në luftën kundër trukimeve, ndonse me tetë hapësirë pra për përmirësime, ku ka një mundësi të lartë që
një ndeshje tjetër për shkallëzuar si e trukuar, por kjo mundësi i mjafton komisionit të krijojë bindjen se klubi ishte përfshirë në këtë trukim ndeshjes. Aspekt shumë i rëndësishëm mbetet gjithashtu dhe perceptimi i publikut në nivel kombëtar e ndërkombëtar për përfshirjen e klubit në këto aktivitete trukimi. Dënimi i Skënderbeut nga trupat gjykuese të etikës dhe disiplinës së UEFA-s, vendimi të cilit UEFA u konfirmua dhe nga KASI, është një sinjal alarmi për futbollin vendas dhe që vën në dyshim integritetin e garës. Dhe për sa u argumentua deri tani, trupa gjykuese e komisionit të etikës pranë FSHF-s është mjaftueshëm e bindur që klubi futbolli Skënderbeu është i përfshirë në trukimin e ndeshjeve në kundërshtim me etikën sportive. Dhe përfundimisht cili është vendimi marrë nga komisioni i etikës? Komisioni arriti në përfundimin se Skënderbeu do të deklarojë fajtor për influencimin pra për trukimin e ndeshjeve në kundërshtim me etikën sportive për sezonin 2015-2016 dhe komisioni arriti në përfundimin se titulli kampion i kategorisë superiore për këtë sezon pra duhet të zmbrapsej në përputhje me nenin 16 të kodit të disiplinës sportive pasi konsiderohet se u fitua si pasojë manipulimit të rezultateve. Gjithashtu, në bazë të nenit 68 fraksion 2 të kodit të disiplinës sportive, klubi futbolli Skënderbeu dënohet me gjobë në masën 2 milion lekë. Dhe trupa gjykuese klasifikon shkeljen e Skënderbeut si një shkelje serioze dhe si një shkelje tillë e çmon të domosdoshme të aplikoj si dënim suplementar, pra si dënim shtesës, zbritjen e 12 pikëve nga klasifikimi. Kjo masë, pra zbritja e 12 pikëve, do të zbatohet për sezonin pasardhës, pra për sezonin 2016-2017 që sapo ishte mbyllur në ato momente. Megjithatë, kjo zbritje prej 12 pikësh, megjithëse klubi siç dashojmë pas apeloi vendimin në KAS, edhe pse u b efektive le të themi në momentin e dhënjes së vendimit, nuk e cënonte pjesëmarrjen e Skënderbeut në atë verë në kompeticionet europiane, pasi megjithëse ishte renditur i tretë, diferenca midis vendit të tretë ku ishte Skënderbeu dhe vendit të katërt ku ishte luftëtari në Mosgaboj, ishte më shumë se 12 pikë, kështu që dhe me zbritjen e 12 pikëve Skënderbeu mbetëshe po në atë pozicion dhe kishte të drejtë të merrte pjesë në garat e UEFA-s. Pas publikimit të vendimit të arsyetuar në mes të korrikut të këtij të pati viti, pra të vitit 2017, klubi më pas zbaton të gjitha procedurat dhe afatet e nevojshme për të kundërshtuar ose për të apeluar këtë vendim pranë gjykatës arbitrale sportiv në Lozanë, pra pranë KASit, dhe në episodin e ardhshëm do të shohim se si do të rrjedhë ky gjyq tjetër, pra në këtë rast jo midis UEFA-s dhe Skënderbeut, por midis Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Skënderbeut në KAS në janar të vitit 2018 dhe vendimi që më pas publikohet në muajin prill. Pra deri në episodin e ardhshëm të premte në ardhshme në orën 8, ju themi mirupafshim. Mirupafshim edhe nga unë, ja kalofshi sa më mirë.